Po, kjo është kamioni 52 me radhë që ka nga Suedia për këto 10 vitet e fundit. Një ka shku sot në Tiranë, ndërsa ky në spitalin Gjakovës. Përballë me këtij kontingjentit është shtretër spitalor, kategorive të ndryshme, karroca, mjete ortopedike, material shpenzues dhe shumë pajisje tjera që kanë nga Suedia. Po, negociatat na jemi vazhdimisht me institucionet ndryshme si në Kosovë, si në Shqipëri, si në Maqedoninë Veriore dhe aksionet do vazhdojnë të ndihmojmë këtë vend që ja kemë bashkë vendit tonë, kështu që nuk të ndalem para sa kemi nevojë. Po, procedurat nuk janë procedurat të vështira, do të thotë është vetëm sigurimi i mjeteve transportit një shumë 5.000 euro dhe gjitha procedurat tjera ne i rregullojmë me material deri në destinacion i rregullojmë ne nga Suedia. Faleminderit, po sigurisht, faleminderit edhe për juve. Po, faleminderit, kontaktet i kam arrit përmes zyrës së donacioneve në SHSOK, të cilat ata na kanë vënë kontakt me zotin Gjafer Balaj, i cili ka shprehur gatishmëri që Spitalit Gjakovës sa i radhë të sjell një donacion, ku ka pajisje të ndryshme, shtretër, dyshek, karroca për pacientë me nevoja të veçanta, pajisje të ndryshme. Besoj që do ta lehtësojnë punën në spital, po ashtu dhe pacientët të cilët janë të hospitalizuar do të kenë çësje më të lehtë dhe gjatë përdorimit të këtyre pajisjeve. Po gjatë kontaktit që kemi pas me zotin Gjafer, ne kemi dërguar një listë për çka kemi më shumë nevojë, domethënë cilat pajisje më shumë na hyjnë në punë. Dhe këta kanë shprehur gatishmëri që kësaj radhe ta ndihmojnë Spitalin e Gjakovës. Po vazhdimisht çdo institucion ka obligim dhe moral dhe ligjor që t'i ruajë marrëdhëniet me donator dhe na kështu vazhdojmë, kemi edhe donatorë të ndryshëm që na sjellin ku pas kohe nga shtetet e jashtme, sidomos bashkëdhëtarët i ndihmojnë institucionet shëndetësore, shprehin gatishmërinë, vullnetin e tyre, organizohen dhe i sjellin ku pas kohe Spitalit pajisje të ndryshme. Unë i falenderoj gjithë bashkëdhëtarët dhe gjithë organizatorët e këtij donacionit edhe për në të ardhmen edhe për qytetet tjera të vazhdojnë aty ku ka nevojë.